Mama cadere. Mama cadere. Happy birthday to you. Și o mir. Cred pozitiva. Chicat s-a făcut cu joma, la chacan chicat tona m-a spus pe presă. Nu că fam nu am cadre. Ia. Ce șine? Hei, ne mana că șir. Șir, da. Oh, șir, da. Oh, șir, da. Ex-prizrini. Ex-prizrini? Po. Am o 26 muajt. Jo, e s'ko lidhja, mes o shmes? Për 10 vjetë, a? Jo, se i bon on e pytje e tash. A me hek me i kapin, a me mojt, edhe na i dit që është ta. Ah, okej. Shume bukë i shtu. Mashallah. Po, gjithë lëvizje që voj me ty e ma qesin me mjërë tjera. Hajtë, jama. Hajtë, kalio bukur. Ćao, tungi ki. Hajde, ćao. Për herë të parë mbrëm dhe sot mëngjes janë bashku 10 femrat bashkë për herë të parë për mi tregu kësaj që s'ka vend për ty. A i me një farë rene, kështu bukfalisht, që s'pëna një asnjonin, pak të 2-3 ditë e fundit, i interesu pile për emna tonë. A pa që një, veç vlerën e një që është kongëtar. Nisa në përgëzoj, bravo që pile ditën e parë. Po, dhe dull ditën e parë fejkë, po këtu pëdonim fejka. Po që ditën? Po shkojmë të misi, pëse porojmë me neve. Kam pas ditë matë mire. Kër kam pas një shakë mire. Po më doli traftar. Në doli best prim. Në doli best prim. Unë jam zësë shpije, këtë dhëmë takon me pritë mirë më safirë. Pritë e tisë, pa që. Në që nej që u fute këtu kur nuk e koha, kuptonë? Unë se një këta, unë se një këta, unë jam kështu, atë disë të sekundarë, e gjënë kunë gjindën e apetë. Një në rësu sytë këtë bërë. E dha me t'i zbardu sytë dhamë e? E nuk zbardu sytë, vetëm ku shokë dritë. E din shumë mirë dhe ka me dalë mua bete në vazhdim. Lindës i kishtë të thënë, do ndryshoj lojën. Dhe unë i thash Lindës vetëm kaqë. Ajo i thash, mund të ndryshoj vetëm gjatësin e flokëve që ti presi edhe dhe citë. Mas fënë citësoj. Se fillë shka një atë regëmë. Se sa e ardhite unë... Sa fjallë e ka? Ata sa fërë ishte ta. Qaj gjinja, bërë i rafë, që fillë dhe ndonë. Qaj bërë i rafë, zhënë bërë dhe kja ka bërë misionin për në fillim. Kja rëzë dhe kja bërë i së tonë. Në mi se ta zhënë edhe në pak matë mirë. E di. O, të ka Vesh prit ditës në vazhdim. Po, nuk më azemi njërës si intereson hit. Së të fullin në ka fake. Fake? Kam janë dzirë në atët. Se mi hina i kom përin dzirë në gojo dojë. Thashe theme të këndshme. Kalemi. Bashë vremi mirë. Për këta i quj grupi ju. A janë me grupa? Jana më janë formu ju li këta asantiona. Unë mundove më full me të sëtë. Më bëndu me njëri. Se dishta përkujzit e me po, vetëm kohinjo është të si kishtë presja, apo është natyre soj. Po, asë nuk pyt gjë, asë nuk danë, asë nuk... Njotën e mirë! Që ndonë? Si po e mirë edhe njërë më falë? Ka dife. Jo, nuk e ko ka dife. Kader. Niko plus i aprumë nga qikës, këndu më hongër, 7 kodhe i qita. Këtë banorën e rina e qesin qikat, kështë që në vesh mujna me shiju sotë këtë. Bravo. Smirëm na me të veç e dojmë.